Urnoj. Për hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ka disa hadithe përshkruajnë kur thoshte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam wal dallin thoni sahabët amin dhe ushton të xhamia. Dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër, thot kur thot imami wal dallin thuani amin. Transmetimi i tretë thot kur thot imami wal dallin dhe thot amin thoni ju amin. Kështu që ka disa transmetime dhe pastaj tregon vlera se amini të cilët përputhet me aminin e melaçeve i falen mëkatet që ka bërë më herët. Zgjatja bëhet në gjuhën e tejvidit ka rregulla. Amini katër zgjatje. Edhe i aja a do min gjithashtu do të thon 2 ose 4 zgjatje. Kjo është zgjatja normale që bëhet edhe me kaç do të thon mjaftohet. Mirë po tani për shkak se njerëzit nuk i dinë rregullat disa zgjatje më shumë disa më pak po nuk bishmu po duhet presin imamin ta përfundon vola dalin. Dhe nëse është imami për atyre që e thot edhe vet aminin, të presim të fillon imami me amin e na pasit themi amin. Nëse është imami për atyre që nuk thot amin vet, me zë thot e thot vete, atyre si të përfundon vola dalin, na më njëherë pas asaj themi amin.